Për të gjitha forcat politike në vend, fushata zgjedhore ka nisur tani më zyrtarisht dhe bashk me të edhe beteja e programeve dhe premtimeve. Në gar janë 10 kandidat për të zgjedhur në fund si kryetar të 61 bashkive, por midis tyre gara pritet të jetë më e fort në disa prej bashkive. Përballjet kryesore pritet të jenë ndërmjet kandidatëve të majorancës dhe atyre të dalë nga primaret që përfaqësohen nën siglën e koalicionit Bashk Fitojmë. Ndërsa në Tiranë, ku është edhe vëmendja më e madhe, gara pritet të zhvillohet më e gjerë se sa përballja e dy kandidatëve. Majoranca garon me kryebashkiakun aktual Erjon Veliaj, i cili kërkon mandatin e tij të tretë, ndërsa Partia Demokratike u fut në këtë fushatë për çar. Ndaj Roland Bejko garon me siglën e Partisë Demokratike, ndërsa Belind Këlliçi nën siglën e koalicionit të ndërtuar nga Berisha dhe Meta Bashk Fitojmë. Autobuzi do të jetë pa pagesë. Kushton vetëm 6.8% të buxhetit të bashkisë Tiranë. Taksat tona nuk do t'i marrin më bosat e inceneratorëve. E keni vënë që s'kan bërë asnjë gjë 3 ditë të fundit? Që kur ju dështoi stadiumi, s'kan dalë nga shtëpia, duhet me i pa në sy në kamerë thënë, dilni më bëni një aktivitet, se ka ngel 20 ditë. Ti mund të përshtysh sa dush, por ti një punë nga qeveria e Edi Ramës dhe Partisë Socialiste nuk e mohon dot. Si mund të pranoja unë? Si mund të pranonim ne të gjithë që demokratët në Tiranë, në kryeqytetin e Shqipërisë, të përfaqësoheshin në këto zgjedhje nga një nongrata nga Shtetet e Bashkuara dhe Britania e Madhe, i izoluar nga gjithë politika perëndimore, siç është Sali Berisha. Gara e dytë më e rëndësishme në këto zgjedhje pritet të jetë ajo e cila do të zhvillohet në bashkinë e Durrësit. Partia Socialiste edhe në këtë bashki ka vendosur të rikandidojë kryetaren aktuale të bashkisë, Emiriana Sakon. Pas fitores në zgjedhjet e 6 marsit, Sako tani më do të ketë përball një kandidat si Igli Cara, i cili garon nën siglën e koalicionit Bashk Fitojmë. Fitoreja e mundshme e Secilës Palë merr vlerë për shkak të projekteve potenciale që priten në 4-vjeçarin e ardhshëm. Kemi punuar për një Durrës më të pastër, kemi punuar për një Durrës më të gjelbruar, së bashku përpara me Partinë Socialiste. Realiteti mbytës duhet të ndryshojë dhe për këtë ka nevojë për mbështetjen tuaj. 14 maj është momenti i duhur për të bërë bashkë, për qytetin, për familjen, për njëri tjetrin. Ndërkohë nga ana tjetër, humbja e bashkisë së Shkodrës në zgjedhjet e pjesëshme të 6 marsit ishte goditje për Partinë Socialiste, e cila në këto zgjedhje do të kërkojë rikthimin në duart e saj. Majoranca kësaj radhe në Shkodër kandidon me një emër të ardhur nga salla e parlamentit si Benet Beci, me bindjen se këtë herë basti politik do të fitohet. Nga ana tjetër, Bardh Spahia ka avantazhin duke qenë kryebashkiaku aktual. Megjithatë, edhe në këtë bashki përçarja e Partisë Demokratike mund të jetë një dezavantazh për kandidatin e primarëve. Unë kam dy linja që t'ja fillë t'ja bëzidit. Êshtë një para është si cilin investime, si cilin fonde, si cilin donator, si të bëj projekte sukseshme. Kjo është një anë, anë atë është vetë bashkia. Asgjë nuk mund të mposhtë shpirtin e lirisë që kanë, e demokracisë që kanë Shkodranë. Dhe për këte besoj se tashmë ai kena dhënë provat që jena model për gjithë Shqipninë. Ndryshe ndodh në Elbasan, ku gara pritet të jetë më e fortë për një arsye. Kandidati koalicionit Berisha Meta, Luciano Boçi, është i vetmi kandidat që ka marrë mbështetjen jo vetëm të grupit të Berishës, por edhe atij të Partisë Demokratike Zyrtare, të Alibejajt. Boçi kandidon përballë kryebashkiakut aktual Gledian Llatja, një tjetër bashki kjo, ku Partia Socialiste i besoi garën një kryebashkiaku në detyrë. 14 maj ne lidhim kontratën e re bashkë për 4 vitet e ardhshme për të zhvilluar Elbasanin, për të gjithë problemet infrastrukturore që kemi, për të përmirësuar cilësinë e jetesës të qytetarëve në qytet dhe në fshat. Garantoj se banorët e Elbasanit do të kenë në zbatim modelin më të avancuar të demokracisë direkte që ekziston. Ne do t'i tregojmë qeverisë se si qeveriset një vend njerëzish të qytetruar. Kryeministri Edi Rama është shprehur se Partia Socialiste synon që t'i fitojë të gjitha bashkitë e vendit, ndërsa Berisha, për shkak të situatës ku ndodhet Partia Demokratike, duket i vetëdijshëm se nuk mund të kërkojë fitoren e 100% të bashkive. Megjithatë, nuk ka folur as se cilat bashki nuk mund t'i fitojë, duke i mbajtur të karikuar mbështetësit e koalicionit Bashk Fitojmë.